E entja e madhe i kushtohet darkës mistike që Krishti kremtoi me 12 apostujt e tij. Tema kryesore e ditës është vetë darka, për të cilin Krishti porositi që Pashka e dhjatës së re të hajë në kujtim të tij, të trupit të tij që thyhet dhe gjaku të tij që derdhen për ndjesinë e mëkateve. Gjithashtu në shërbesat e kësaj dite kujtohet radhëtia e Judës dhe larja e këmbëve të nxënësve. Në kishën katolike, është zakoni që peshkopi bën larjen e këmbëve në një ceremoni të veçantë mbas meshës. Ungjillit në meshën yjnore përbëhet nga kombinimi i të gjithë trekimeve të ungjillorëve për të njëjtën ngjarje. Himnet dhe leximet e ditës i referohen të njëjtit mister qendror. Kremtimi i liturgjik i darkës së Zotit e Enjtë së Madhe s'është thjesht për kujtimi vjetor i themelimit të misterit të Kungatës së Shenjtë. Ngjarja e darkës së Pashkës nuk ishte thjesht veprimi i fundit i Zotit për t'i thënë të themeluarit misterin qendror të besës së Krishtit para pësimit dhe vdekjes së tij, por përkundrazi i gjithë misioni i Krishtit dhe para të gjithas vetë qëllimi i tij për botën është që krijesat e dashura të Perëndisë të krijohen sipas shëmbëllyrës dhe ngjashmërisë së tij hyjnore që mund të jenë të përjetshme në kungimin me të, të ulën në tryezë me të, duke ngrënë darkë me të në mbretërinë e tij pambarim. Kështu Krishti, biri i Perëndisë, fleti apostujt e tij gjatë darkës dhe të gjithë njerëzit që dëgjojnë fjalën e tij dhe që besojnë në të, do të kenë mundësi që të dërgojnë shpirtin në qiell.